është kua diskutojmë emocionet e papërshkrueshme të Euro 2024 me gazetarin e sportit në Vision Plus dhe jo vetëm. Mirëmëngjes Ervin, në shpresë që jemi së bashku Ervincina me ne. Kemi shumë lajme njëkohësisht që duhet diskutojmë, duke qenë se është biseda e parë që ne bëjmë pikërisht për këtë Euro 2024, kemi Gjermaninë kualifikuesën e parë, kemi anën tjetër pikën e parë që kemi marrë ne, edhe gjithçka ka ndodhur me kombëtarin ton në këto dy takime të para, të cilat kanë treguar shumë për dëshirën e madhe që kemi, por gjithashtu ndoshta edhe për përgatitjen dhe punën që ka bërë Silvio me ekipin. Po, zhvillime ka goxha, me thënë të drejtën, ne na intereson patjetër nga Shqipëria, kombëtar. Nisëm nga Shqipëria dhe për fatin ton të mirë ne kaluam disa ditë vështira për riportatës në aspektin e qasjeve publike kundrejt Silvinius, lojtarëve, pas asaj që ndodhi me Italinë. Vërtet Italia është një skuadër e një standardi tjetër, një rangu tjetër, nuk mund krahasohet me ne për shkak të staturës që ka, lojtarëve, traditës, historisë etj etj. Por realisht ajo që na shqetësoi ne me Italinë, se po e nisim po bëjmë një retrospektiv të vogël për të bërë krahasimin pastaj, ajo që na shqetësoi ne me Italinë ishte loja. Loja, shpirti garës si mungoi, dëshira për të marrë maksimumin, ajo egërësia me cilën ne duhet futeshin në fushën e lojës, sepse ishte e vetmja mënyrë që ne ta asimilonim ato distanca të mëdha që kemi në cilësi. Pra, nëse ne kemi një mënyrë të vetme për të sfumuar, për të sfumuar këto distanca kaq të mëdha, domethënë krahasime të cilat nuk i bëjmë dot për shkak të cilësive që kanë lojtarët në fushën e lojës, është që të japim maksimumin. Me Italin nuk e pam këtë. Dhe nëse ka diçka që dje i ka kënaqur njerëzit, pavarësisht se ne nuk arritëm dot ta fitonim, ishte shpirti i lartë i garës, dëshira për të marrë maksimumin, agresiviteti i madh, intensiteti i madh i ekipit ton. Dhe kjo natyrisht bën diferencën, sepse në fund të ditës për te rezultatit njerëzit kanë dëshirë të shohin në fushën e lojës atë që ata mendojnë se po të ishin vetë aty mund ta bënin. Dhe realisht kështu ishte. Domethënë ne patëm një ndryshim rrënjësor në raport me takimin e parë, patëm disa problematika. Mbrojtja, Italia avanconte lehtësisht. Në raport me Italinë, unë mendoj që një e para, shpirti garës, që ishte krejtësisht ndryshe. Dje pash një skuadër, unë mbaj mend një episod dje që e kam e përmend e komentova edhe me kolegët. Ishte një rast i ri manajt në fundin e pjesës parë, një goditje me kokë që përfundoi në duart e portierit, një rast shumë i mirë për ilë vërtetës, ku mund të shkonin 2-0, mund të kishim shkuar edhe më herë 2-0 se patëm një rast flagrant me Aslanit. Po mbaj mend këtë rastin e manajt, goditje me kokë, ishte fundi i pjesës parë, kishte shpenzuar shumë energji. Në momentin që humbi topin, sulmoi mbrojtësin që sapo i kishte marrë topin nga portieri kundërshtar. Po e sulmoi në një linjë të gjatë, 30 metra, 40 metra, ishte domethënse. Pra nuk qëndroi aty, humbi topin, ra në tokë dhe nuk u ngrit më. Përkundrazi, u rrëzua, u ngritë me një agresivitet që unë me thonë drejtën bëri përshtypje. Dhe kjo tregonte realisht të gjithë dëshirën që lojtarët kishin në fushën e lojës për të shpaguar në një farë mënyrë edhe në gjithë mbështetjen që kanë pas nga tifozët tam në këtë Europian. Edhe linçimin publik, se nuk kanë patur vetëm mbështetje. Patjetër, patjetër. Po jo të gjithë, po mos hyjmë kësaj, po hysem unë për shkakun pata një lloj nuk e di, një dëmshuri, nuk do thoja keq ardhi, po në fund mbrë dje kur pash hysen që u afrua tek tifozët kuqezi, domethënë e gjithë fryma që ishte krijuar rreth tij dhe kur e pash dje që afrua tek tifozët kuqezi dhe ata e duart turkitën, kisha brenda edhe dëmshurinë e madhe, po kisha brenda edhe kënaqësinë që i dham një lloj, le të themi, frymë pozitive. Se e ka vuajtur, edhe dje e vuajt, edhe dje pati probleme, edhe dje gaboi. U ndjej një moment me që mos shkutem në argumente, përposë pjesës së shpirtit garës, që unë evidentova edhe në një postim tim që realisht më bëri shumë përshtypje, në aspektin pastaj tekniko-taktik, ne na befasoi shumë mënyra se si skuadra u futu fushën e lojës. Pra gjithë kur pan formacionin një orë përpara, dje tham, ky është i çmendur më. Domethënë, manaj për brojën. Do të gjithë pristin mana alternativ, edhe dakun, patjetër. Sepse broja ishte brojën në stol. Askush nuk e priste. Jo vetëm që nuk e priste në stol, por nuk e priste pa minuta fare. E para kjo. E dyta, askush nuk e priste Qazim Lashin. E kishim kërkuar më përpara, pra një mesfushme më shumë muskuj, nuk na kishte ardhur, dje pam në fushën e lojës dhe rezultoi decisiv. Unë do të evidentoja dje, sidomos në pjesën e parë, sepse analiza bëhet në dy forma. Në pjesën e parë fantastike, në pjesën e parë ku ne shfrytëzuam në maksimum edhe problemet e kundërshtarit, një Kroaci e lodhur, e plakur, nuk konsiderohen në këto justifikime, patjetër, sepse ne bëm detyrën tonë. Por edhe Kroacia nuk ishte Kroacia që kemi parë. Unë nuk kam parë kurrë Luka Modrić gaboi aq shumë shërbime të fundit sa e pashë ditën e djeshme. Nuk kam parë kurrë një Ivan Perisic në krahun e majt që nuk shkoi një herë në fundore.
Perisic ishte lojtari që janë në nota. Komentuesit europian kështu e kanë, sigurisht që ndronin pastis sepse ishte pika e dobët. Edhe në nota ishte lojtari më i dobët i bashkë me Shutalo që luan në mbrojtje, ka pasur një sezon shumë të dobët, Shutalo i Ajaxit, po edhe Ivan Perisic realisht ishte një nga më të dobët. Ndërkohë që unë studita pak nga nota më mirë ndeshje si e mori Ivan e mori Kramarici i Kroacisë, prisja që për natyrën që patëm loje ne mund të kishte qenë një nga lojtarët tan, por përveç kësaj, pjesë e parë në aspektin taktik shumë mirë, perfekt në mbulimet e kundërshtarit, një mbrojtje shumë e disiplinuar, dalje shumë të shpejta përpara, topa të gjata Aslanit që dje u lirua, me sa duket dy lojtarët që kishte në krah ndihmuan shumë, edhe Ramadani, edhe Qazim Laçi dhanë më shumë frymarrje dhe pa veten të lirë për të shërbyer me topa të gjatë futbollistët përpara. Pastaj Bajrami për mua ishte fantastik. Unë shoj gjykoj për mua dje ka qenë nga lojtarët absolutisht më të mirë në fushën e lojës. Mitaj në lartësinë e duhur. Kam diçka për të thënë në fund pastaj për Arbe Hoxhën që është një që do t'i japim minuta sipas mendimit tënd shumë profesionistë. Nuk është vetëm e imja, po kjo ka qenë një qasje publike që nga mënyra se si ai luajti ndeshjen e parë me Italinë, i mjaftuan pak minuta për të futur me ritmin e duhur dhe për të dhënë maksimumin. Çuditërisht, nëse ka një gjë që unë do ta kritikoj, nuk kam asnjë arsye për ta fshehur dhe për ta thënë publikisht. Nuk më intereson fare kjo pjesa, ai është specialist, ai është trajner, gjithmonë janë trajner në fund të ditës, unë do them mendimin tim sepse jam këtu si gazetar, nuk jam si trajner. Sigurisht. Le të jetë i gabuar. Unë mendoj që ai ka ndrojë të ndarë kur vjen puna tek zëvendësime. Silvinho e tregoi edhe ditën e ndjeshme nga një pjesë e parë fantastike. Ne patëm një tërheqje të ndjeshme në pjesën e dytë. Dhe në momentin që ti shikon që mana e ke të konsumuar krejtësisht, krejtësisht konsumuar. Ti ke alternativa në stol, fute Dakun shumë përpara. Aty e ke, fute Brojën shumë përpara. Aty e ke, po tregjet e haj fute Arbër Hoxhën, se është një super lojtar. E tregoi edhe dje. U fut në minutën e 85, 4-5 inkursione në pak minuta. Fantastik. I pakapshëm në linjën e majtë të Tusul. Një lojtar që ferim, një lojtar nuk mund t'i krahasoj. Shumë agresiv, Arbër Hoxha shumë i freskët, teknikisht fituesi dueleve një kundër një, lojtar i shpejt në fundore, Seferi është shumë mbrojtës në raport me Arbër Hoxhën. Ne, duke qenë se rezultati ishte i tillë, na duhej edhe më herët ta aktivizonim. Natyrisht unë mendoj që zëvendësimet tona erdhën me vonesë. Zëvendësimi i parë ka ardhur në minutën e 64, i dytë në minutën e 72 dhe dy të tjera në minutën e 85. Duhet ishin bërë shumë më përpara. Me një Kroaci. Pra, Silvio ka një ndroj për të patur zëvendësim. Unë mendoj që po mund të jetë edhe për shkak të eksperiencës që ka, që nuk është Silvio nuk ka eksperiencë trajner. Do të thonë ai është rritur këtu tani. Dy eksperiencat e para të rëndësishme me klube kanë qenë eksperienca dështuara për të. Por fatin e tij të mirë ai bëri këtu një po themi një si themi një kërcim jashtëzakonshëm, një katapultim jashtëzakonshëm, patjetër. Dhe ka është edhe elementi fat brenda se tani mblidhen gjitha, përveç cilësive, përveç atmosferës që e ka dhënë skuadër dhe unë ndër elementet më cilësorë që do të konsiderohet tek ai me elementet më pozitiv, kjo është çështja që ka me lojtarët. Po ti vjen edhe dje, në momentin që dilin nga fusha e lojës, i përqafon dhe i shtrëngon dhe fort, por dëdon në një farë mënyrë gjithë ngrohtësinë, gjithë mbështetjen, gjithë entuziazmin e vet. Fryma punës në grup që sigurisht na ka munguar ndër vit. Kurse tek zëvendësimet unë nuk kam droj, absolutisht nuk kam droj ta them që për mua zëvendësimet ishin goxhat vonuara dhe duhet ishin ardhur shumë shpejt, sepse edhe raporti i lojtarëve që kemi ne në stol me titullarët nuk është një raport kaq shumë i zhdrejtë. Është gati një raport aty i përafër, sidomos në sektor të ndryshëm të fushës. Ti me gjithmonë nuk ke mundësi të zëvendësosh Gjim Shitin, që është një lider, është absolutisht një kolon, një lojtar për mua, domethënë që ne unë mendoj që në 20 vitet e fundit ne nuk kemi pasur lojtar si ai. Domethënë mund ta teproj pak se mund të mbarohet ndonjë, por në cilësi jo një. Pastaj në karakter mundet sana patjetër, nuk e vë në diskutim. Në cilësi absolutisht është një kolonë e jashtëzakonshme e mbrojtjes tonë. E udhëheq mbrojtjen tonë nga pas me një qetësi absolute. Nuk e di domethënë. Dhe këtë qasje e ka është fenomenale. Këtë qasje e ka edhe po di vësh re edhe deklaratat për media. Nuk shpreh kur një entuziazëm të shfrenuar. Po, gjithmonë i ekuilibruar është dhe përvoja e tij. Natyrisht, edhe kjo po jo mund të jetë edhe karakteriale kjo. Mund të jetë karakteriale. Kapiteni ishte edhe hysej, po. Patëm një port të mbrojtur mirë. Ka qenë disa vite edhe hysej, po nuk e kishte staturën e për hir të vërtetë, staturën e Gjimshitit. Çka Gjimshiti tani? Porta jon dje super paraqitje. Super paraqitje dhe unë mendoj që dje Strakosha ka vulosur një transferim të rëndësishëm në karrierë. Nuk e di se ku, pa rëndësi ka, po aty janë, imagjinoni në ndeshje europiane janë gjithë me lapse letër në dorë. Sigurisht. Dhe
në fund fundit mirë na bëhet, sepse shikoni, Berisha vjen pas një sezoni me peripeci, i dëmtuar, është drejt fundit karrierës dhe në fund të fundit, nëse ka një portier tek i cili ne shpresojmë edhe në 5 vite të ardhme, është Thomas Strakosha. Ai ka pasur luhatit e veta, patjetër, por mua i bëri gabim që u transferua nga Italia në Angli, nuk e them vetëm mund, po ai kishte krijuar një staturë të rëndësishme në Itali, Strakosha, dhe kishte treg aty. Në Angli për fat, ndonjëherë ndoshta është në fati brenda, ai mund të ketë menduar që ofertat ekonomike, pagesat e rëndësishme do të bëjnë shto dhe fakti që ishte në Premier League. Do më të ishin gjitha palanca që për të shkonin në anën për të transferuar, por për balë një letemi, një gjë që për ato ishte e prekshme, Italia për ato ishte një standart i prekur tashmë, dhe unë mendoj që a i kishte treg aty, ishte gjuna që shkoj kështu, por tani ka bërë një kapërcim të rëndësishëm, sepse edhe me Italinë ka bërë një ndeshje pozitive, Strakosha, dje pastaj, për mua absolutisht ashtu si kurse pjesa më e madhe e skuadrës, ishte ndër më të mirët në fushën e lojës. Sina, përpara se të kalojmë tek ndeshja e sotme, Spanjë-Itali, fati i Shqipërisë, Gjermania si kualifikuese e parë. Tani pak më herë dhe në nisit e emisionit me Almën po diskutonim. E shoh pasionin, e vlerësoj pasionin dhe entuziazmin që ke kur komenton ndeshjet e sidomos performancën e kombëtarës. Por duke qenë se ky është Europiani ynë i dytë, nuk është se kemi shumë eksperiencë, nuk kemi një skuadër legjendare me pjesëmarrje të shumta. Mos ndoshta edhe të kënaqemi me cilin do rezultat të kemi, nuk do ishte keq. Syrian, kjo duhet ishte çastja jonë që në fillim. Por për drejt ne vetja kemi bërë dëmin vetes. Më entuziastë kur them ne, po e nis që nga presidenti federatës, që mendoj që e shfrenoi, do të thënë, le të themi doli pak jashtë konturëve qoftë edhe institucionale. Presidenti federatës do të jetë ai që duhet ruaj në një farë mënyrë edhe kornizat e euforisë, entuziazmit, edhe nëse ka element që i shikon që shkojnë jashtë logjikës ose jashtë normales tonë, ai duhet të jetë i parë që vë fre. Okej, mundet që ne jemi një vend i vogël edhe me për shkak të eliminatorëve shumë të mira që bëm, mundet që të ketë qenë edhe një lloj euforie brendshme në vazhdimin e euforisë që përjetuam atë. Por i bëm keq vetes, sepse unë vura re që i gjithë entuziazmi që erdhi nga presidenti i federatës u transmetua pastaj edhe tek trajneri. Unë madje edhe në konferencat për shtyp përpiqesha që në disa pyetje të cilat dukeshin kështu si heretike, unë dhe ndonjë kolegi imi, kur ne e thonim që shikoni, ne kemi për 4 ndeshje jo të mira së fundmi. Po. Nuk është normale që ne të mos i qasemi këtyre problematikeve që kemi. Pra, këto janë problematika reale për cilat ne duhet flasim. Nuk mund tjetë tabu të flasësh me trajnerin e kombëtares dhe t'i kërkosh llogari për ca gjëra që nuk shkojnë. Ndërkohë, në momentin që ndodhte kjo, rreth e qartë, nga piramida lartë institucionale deri tek opinioni publik, krijoi një stigmë për njerëzit të cilët kërkonin një sqarim publik për gjëra që nuk shkonin, që ishte për mua se jo optimist, po ndërkohë kanë qenë realist. Por ndërkohë, nga ana tjetër, edhe Silvinho mendoi edhe për shkak të eksperiencës, po ta krahasosh për shkakun me Spalletin, bëjmë një krahasim shumë të vogël shpejt. Spalletin pas ndeshjes me Shqipërinë, ta shikoni, nuk është normale tha që ne të dalim 6 herë ke porta dhe të gabojmë. Nuk më pëlqen kjo qasje. Pra, nuk doli aty të thoshte, ne morëm 3 pikë, pa rëndësi ka të tjera, nuk më intereson. Jo, situam, bëmi gabim të rëshënik që në fillimi, pa kujdesi që nuk në falet thë, dhe pastaj dhe kemi bërë tha gabimet pa falshme edhe në goditën e fundit. Dhe kjo tha për Italinë, tha kjo është e pa falshme. Duhet pa tjetër të korrigjohemi, sepse këshu tha nuk kemi ku të shkojmë. Ndërkohë që tek Silvinho, me thënë drejtën, kam parë një qasje krejt tjetër. Tani, ky është grup Ferri, drejtë dhe ajë, por luan me Spanjën, që është një skuadër dominuese. Dhe nuk të dominon vetëm ty. Dominon çdo kundërshtar në botën mbajtjen e topit. Dhe nëse të dominon mbajtjen e topit, probabiliteti që të dërmoj në rezultat është i madh, sepse qëndron gjithkohon 30-40 metra të fundit. Po luaj me Kroacinë, e cila ka qenë një nga ekipet më të mëdha të botës në 10 vitet e fundit. Po luaj me Italinë që ka tjetër staturë. Në të prizëm, duke parë grupin që në fillim në 10 orë, ne duhet i thonim vetes, spari dhe opinionit publik. Shikoni, ky për ne është një rast i madh për të treguar gjithë vlerat tona futbolistike dhe jo vetëm, siç kemi treguar me tifozët. Ka qenë një qasje e mrekullueshme për vërtetës. E jona. Ja pra që pas kemi fituar diçka nga ky Europianë, ndërkohë që fituam dhe mbrëm këtë që duhet ta kishim bërë me kohë. Prandaj thashë që në fillim që njerëzit me Italinë u zhgënjyen jo nga rezultati, njerëzit me Italinë u zhgënjyen nga qasja e skuadrës, e cila qëndroi gjithkohon brapa, pa nerv, pa dëshirë, pa entuziazëm. Dihej tjetër gjë. U barazuam 2-2. Po këtë do të pyesësh për rezultatet e dieshëm, pavarësisht keqardhjes
që nuk fituam një tre pikë që mundan kishte afruar me kualifikimin, ama njerëzit janë të kënaqur. Janë të kënaqur sepse një pan një skuadër dinamike, luftarake që krijoi raste pa mundësi, u fut dhe e afroi gjithë opinionin publik rreth vetes me atë që bëri dje. Ndaj unë mendoj që ne në këtë grup i kishim të gjitha mundësitë për të qenë të justifikuar. Shpresoj shumë tani që edhe në bilancin që do bëjnë pas europianit për të rezultatet me Spanjën, unë mendoj që është një natyrisht që është një ndeshje. Çfarë pritet ndodh me Spanjën? Është një ndeshje e vështirë. Tani ti jemi realist. Italianët i trembet një biskotë të famshme. Ata kur flasim për biskot, e kanë parasysh për një le të themi koordinim rezultati mes skuadrave të cilat dëmtojnë Italinë. Kush kujton 2004-ën, Italia në fazën e grupeve doli jashtë sepse Suedia e Zlatan Ibrahimovic koordinoi rezultatin. Nuk e mbaj mend tani me Rumaninë, mos gaboj. Kështu që Italia mbeti jashtë. Ne me Spanjën e para duhet të shpresojmë sot që Spanja fitojë me Italinë. Në rast se Spanja fitojë me Italinë, automatikisht Spanja është e kualifikuar. Dhe Italia kësaj pjese i trembet pastaj. I trembet një lëshimit mundshëm të Spanjës në rast se Spanja kualifikohet sot, nuk ka asnjë arsye për të luajtur me linjat e para, me formacionin e parë kundër Shqipërisë. Do të fusin në fushën e lojës linjat e dyta. Do duam të jemi të tretët më të mirët. Dhe jo, ne në rast se fitojmë me Spanjë mund të kualifikohemi. Sepse Italia patjetër jo vetëm si fitojmë. Jo vetëm si skuadër e dytë, se pastaj varet se si do dalë Italia me Kroacinë, po si skuadër e vendit tretë ne absolutisht jemi të kualifikuar me 4 pikë. Po. Unë nuk mesoj që ne do fitojmë Spanjën. Unë po them Italia i trembe një biskote e një marveshje të mundshme në këtë rast. Sepse Italia me Kroacinë, pavarësisht se ne dolëm 2-2 dje, nuk e ka të lehtë ndeshjen e fundit. Janë kroatët, si të qoftë, kanë brënda vetës element shumë cilësor, kështu që çdo gjë mund të ndodhe. Ndaj unë mendoj që për te kalkulimeve, për te rezultateve, për te dëshirës tonë, për të bërë histori, nuk ka fare rëndësi. Rëndësi ka që të tregojnë vetën ashtu sikur sa e treguam dje, pastaj pjesa tjetër për analizën, për mua në grup ferri, po thuaj se nuk ekziston fare. Do kemi kohë në fakt Sina, por kemi edhe programin tuaj, që shijojmë çdo mbrëmje për të marrë më të mirën edhe të këtij Euro 2024. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi të jemi në studio. Kemi shkëputje të shkurtër, kthehemi vetëm pas pak me politikë. Qëndroni me ne.